Profeti, paqja dhe bekimet të Allahut qofshin mbi të, ka thënë: besimtari i fortë është më i mirë dhe më i dashur tek Allahu se sa besimtari i dobët. Edhe tek të dy ka hajër. Pas besimit në krijuesin e gjithësisë, silitar më i mirë për të ballafaquar me problemet e vështirësitë e jetës, forca kryesore ku mbështetet njeriu është vetbesimi i tij. Sa më i fortë të jetë ky besim në shkallëcitë dhe aftësitë personale, aq më i fortë do të jetë dhe produktiviteti në jetë. Në momentin që zbehet e dobësohet vetbesimi, njeriu do të fundoset në ujrat e kësaj dynjaje. Ti ndoshta mund të jesh pjesë e një familje e cila i nëmbërson aftësitë tua, që ka mbjell të këti frigën se ti nuk mund t'i bësh gjërat vetë, dhe kjo të ka bërë të logaritësh vetën se dështime është i pandashëm për ty dhe prandaj e gjenë vetën çdo herë të tërhequr. Njeriu është një zotëri i madhë në këllëgjësi, por në momentet që mbjell dështimin të këvetja e ti, a i du të bëhet si penda në erë. I dashur ynë, profeti Muhammed sallallahu aleyhi sallam, ka ndaluar që njeriu të nënvlerëson dhe të përbuz vetën e ti. A i çdo herë në jetë kishte një parim, sallallahu aleyhi sallam, që njerëzve të jep të motiv dhe të ndimonte që ata të ngrisin vetbesimin në vetën e tyre. Për atë, a i kishtë thënë Khalid bin Walidit se ti e shpata e Zotit. Për atë, kjo personalitet u shënua si një ndër luftëtarët më të mirë që njohë historia islame. A i Bilalit radiallahu anhu i kishtë thënë se ti e ke zërin më të pastër. Dhe Bilali në këtë moment mori guximin për të bërë muezini i parë mbi rruzullin tokësor, edhe pse ai asnjëherë nuk ishte thirrë ezan, edhe pse ai asnjëherë nuk ishte ndëgjuar ezan. Kështu, të dashur vëllezër, popujt në përmes historive gjithherë janë munduar që popullit të tyre t'i japin motiv për ngritjen e vetbesimit. Për atë, sot në botën moderne, në Amerikë, u thonë se ne jemi të parët në botë. Në Britani u thuhet se ju jeni pasardhës e perandorëve. Në Turqi i thuhet se ju jeni pasardhës e të parëve tuaj që kanë sunduar gjysmën e botës. Pra, presidenti Tayyip Recep Erdogan i tha popullit të tij se gjyshi juaj, Sultan Fatiho, kishte bërë që anije të hecin në përmale, dhe ne sot po i bëjmë projektet tona që të ecim nën ujë. Kështu duhet çdo herë të jemi ne, ata të cilët tek çdo individ në jetë, tek ata që i kemi afër, dhe që shohemi se vetbesimi dhe mungesa e besimit në jetën e tyre është në rënje, është e dobët, ne duhet të ndihmojmë këtyre personave që ata të ngrisin këtë vetbesim. Dhe gjëja më e mirë që bën për një individ, për një shoqëri, është ngritja e vetbesimit. Andaj, fillon nga vetja jote, asnjëherë mos u dorëzo, por bëhu nga ata të cilët ke besim në vetën tënde, sepse ti do t'ja dalësh. Ke besim në vetën tënde duke ju mbështetur të madhit Zot, sepse Zoti i ndihmon çdo herë atyre që kanë besim në veten e tyre dhe ata të cilët nuk dorëzohen në jetë. Çfarë është mungesa e vetbesimit? Sfida e mungesës së vetbesimit është një ndër sfidat më të rrezikshme në jetën tonë, sepse kjo shfaqet në moment kur neve ndjejmë
mungesën, se ne jemi të pa aftë për të përballur me valet dhe sfidat e jetës. Gjithë dhe kjo mungesë, kur është prezente të këne, ne do të dështomi në jetë, ne pastaj nuk kemi mundësi për të përballur me problemet, me sfidat e jetës, apo në anën tjetër, do të gjemi një energji të mbrëmshme për ta mbledhë vetën dhe për të përballë pastaj me sfidat që na vijnë në jetë. Nuk ka dyshim se kjo sfidë ekziston çdo herë për të na treguar neve se ne kemi aftësi dhe kemi një energji të mbrëmshme, se dimë gjërat t'i bëmi më së miri dhe dimë t'i bëmi gjërat e duhur në momentin dhe kohën e duhur. Pra, ekziston edhe kjo sfidë. Pra, të sfidohesh nga sfida e mungesës së vetëbesimit është pjesë e jetës, por më e rëndësishmja e saj është që ti, unë, mos të dorëzohemi asnjëherë, por të mbledh me energjinë për ta krijuar vetëbesimin tonë dhe për të vazhduar rrugën drejt majave të suksesit. Nuk ka dyshim se sfida e mungesës së vetëbesimit në jetë i ka edhe dëmet dhe pasojat e saj. Sa herë që neve kemi mungesë të vetëbesimit, kjo na sjell këto pasoja në jetë, sepse vendimet e jetës sonë varen gjithherë nga kjo energji. A është prezente apo jo? Këto pasoja fillojnë fillimisht duke dyshuar njeriu tek Zoti i tij. Fillojnë dyshimet në Zotin, derisa shkon në atë pikën njeriu sa ta pyet Zotin pse më krijove të tillë. I lartësuar qoftë Allahu nga ky gabim që njeriu e bën si pasojë e mungesës së vetëbesimit. Dyshimi në aftësitë tona vije si pasojë, pastaj ne vetë jemi ata të cilët shkaktojmë apo nënshkruaj kapitullimin e vetës son, ikja nga marrja e vendimeve në jetë, pastaj ne vetë bëhemi problemi e nuk jemi ata të cilët e zgjidhin problemin, kur është pra prezente mungesa e vetëbesimit ose mungesa si sfidë në vete, dhe ne jemi shpeshherë prezenta e kësaj sfide në jetë na bën shpeshherë të paaft për ta nxjerr atë çfarë kemi në brendsinë tonë, për të shprehur pra atë çfarë ne po dëshirojmë nga jeta jonë. Thjesht pasojat dhe dëmet e kësaj sfide janë të mëdha, andaj duhet të kemi kujdes që ato mos na dëmtojnë edhe më shumë, por duhet t'i eliminojmë dhe duhet të dimë të bëjmë identifikimin e tyre. Salamu alaikum, Gazvend. Aleikum salam. Të falenderoj që je pjesë e emisionit dhe të sfidat e jetës. A më ndonë jo se ose cëla është arsyeja kryesore që njeriu sfidohet në jetë për mungesën e vetëbesimit? Unë realisht mendoj që jo vetëbesimi, përveçanërisht për ftesën ose mundësinë që jemi pjesë e misionit ju, vetëbesimi unë e shoh si karburanti kryesor për me mri njerëzit qëllime të caktuara. Njerëzit që mrin qëllime pa pas vetëbesim, ata zakonisht janë njerëzit që rrethanat i kanë prut ditën e sukses. Edhe suksesi i tyre zakonisht është suksesi të tjerë, jo suksesi i vetes, ndonë ky sukses është pa atribute personale. E duke qenë thonë se vetëbesimi është i tillë, domethënë karburanti kryesor, atëherë është jashtëzakonisht i domosdoshëm dhe interesant. Po ky vetëbesimi si proces normalisht është proces i brendshëm. Është refleksion i mesunit, domethënë edhe ndërgjegjes tonë, vetes tonë, i bazuar në vlerat të caktuara dhe në informacionin tonë dhe në bindjen tonë. Edhe njerëzit që kanë informacion, po jo vetëm thjesht informacion, po kanë siguri, kanë bindjen e informatën që e kanë, ndjenjen që e kanë. Domethënë, edhe kanë guxim mendjik çat ëndrrën e vet,
pavarësisht rrejtit, në më thonë qëta njerëz e janë me mënkarve besim të lartë dhe mujnë me mëri suksese pak matë më lata. E kur se nohet, më nëj kur se nohet vetë besimit, se nohet në shëshëri që janë shumë formale. Në thë që zakonisht njerëzit varën vetëm për vlerësimit tjere, vlerësimit jashtën, vlerësimit që të bënë kryesisht shëshënia, sa të pretë, sa të vlerësojnë, më thonë, e këta njerëzit që nuk kanë sigurinë në informacionin e vetë, nuk kanë mbingje, nuk janë të inkuraju me ndjekë mbingje në vetë, dhe më thonë, këta atëherë se nohen litë, veçanërisht në shëshëni që janë inatgjore. Nëse e përdorim një term shumë të jeshtë, sikur shëshënia jonë, që është shumë formaliste, krejtë synojnë me mbri njëjtë, janë shumë gjelazë për sukseset e tjereve, atëherë këta njerëzi për shkak të pritjes jëtë mishë, ja vonë rejti. Dhe thonë, këta njerëzi janë të pri me ju të senuve të besimi. Mirë, si pas teje, në moment që sfidomi për andra caktume me mangësinë vetëbesimin vetën tonë, qka me ndonë të cilat janë faktorët këtë që e ngritin vetëbesimin, moment që neve veç nuk e kemi nivelin e duhur? Unë, ma dhe në zakon është në këtë principe dhe të logikës, për një duke pasë një bësht të dhije, më thoni cilë është bësht i atë të vërtetës absolute. E nëse bëthëm si besimtarë, duhet në konshtyca kryesore që e vërteta, suksesi edhe vlera, janë detyrimisht vetëm për saktimin e Zotit. Në anën tjetër dhe kufizimet, na duhet me pa vetëm ato kufizime që i ka nëzirë Zotit. Edhe në praktën për i pasaj që kemi lezuar më sërë që Zotit ka inkuraju njerëzit me arritë të leqi. Në thonë, Zotit nuk ju ka vendos njerëzve kufizime në sukses. Edhe nëse ti e ki të vërtetin absolute, ki informacionin absolute, ma të saktin, edhe ki vëzmetin e brendshëm, atëherë ti duhesh me i rezistu. Qëfar do mos vlerësimi, ose kanusi, ose reziki, ose në vlerësimi t'jashtë. Po, më dhe vesanesht të qenë të vedishëm, që na i tojmi në shëqëri që janë zjarë zakoni shumë gjelos për sukseset e tjere. Edhe janë sabotus. Nuk kemi në shëqëni inkuraju se ase talent avëtri, ase njerëzve kreativ shumë, ase njerëzve që bujnë shumë sukses. Edhe të i pasi të dy elemente vrasysh, ambientin ku jetojmë, po në nën tjetër shtysin e brendshme edhe mbështetjen Zotit, dhe në kjo duhet me na jep kuraj dhe vazhdueshme. Mirë, ti personalisht gjindesh mes këtyre valëve nga njerë, mes sfidosh tek mungesave të besimit edhe jep pastaj, jep një, po thom një inkurajem kështu që mund ngritaj nivelin e duhur, a sfidosh njetë? Po, realisht në tonë shumë shpesh si duhesh dhe ndohë se sfidat nuk janë vetëm për njerëzve të lartë, shpesh sfidat janë për njerëzve të afër, shpesh sfidat janë për i mentorëve tu, shpesh sfidat janë për i rrethit tonë. Në më thonë, shumë shpesh njerëzit, në më thonë, i kanë logaritur njerëzit në bështetës. Aty ku ti nuk e pretë, aty kur nuk e pretë. E aty ku nuk e pretë, e këta zakonisht ta shkaktojnë dëshpimet më të mëdhaja. E për me menaxhu këto situata, më thonë në përdori edhe faktorë, më thonë në kështu të brendshëm, po edhe faktorë që janë teorikë. Më thonë fakti që sot shumica e botës janë botë që jetojnë me shtirje. Më thonë në jemi vetëdijshëm që njerëzit suksesin e pretendum nuk e kanë real. Tani është një ajo që sot është ka fillu më përhapë këtë madhë, është një njoftë në efektit Dunning-Kruger, që shpesh njerëzit që flasin me guzim shumë madhë për një sukses saktum, për një fush saktum, për dije saktum, ata shpesht jenë ignoranta. Jenë ignoranta që din veç pak. Për ndryshe, njerëzit që jenë ekspertë atë fushës, njerëzit që jenë dietarë vërtit, ata gjithmonë jenë modest. Në lënë modestia është vërtit i pashmangshëm. Unë kur e vrej që mungon me modestia, edhe kom burje dhe në shkollën arogancës, unë e kuptoj indirekt, do të thonë që vlera e vërtetë e njërit ose njerëz ose shoqërisë ose fenomeni i përballë nuk është e vërtetë. E kjo më bën që të paktën edhe mu, edhe unë inkuraj këtë njerëz të tjerë që mos të u friksu. Se zakonisht njerëzit, do të thonë mungesa e besimit vjen prej frikës, që jashtë mja, se njerëzit rreth te janë shumë më aftë, janë shumë më të fortë, janë shumë më ditën, kanë lidhje shumë më të forta, kanë pushtet më të madh. Paralelisht këtu janë fiksione, këtu nuk janë sanë të vërteta. Do të thonë fillimisht unë i arzej vetes argumentet e jashtme, tani përdorim shtysën tamë të brendshme që
kushtë e mes do, nuk kam vendosur ku fi dhe ka inkuraju njerëzit me shty edhe jo me që të sa në logaritë gjithmonë që Zoti ka më nash përbëllu gjithsesi për përpjekjen tonë edhe nuk ka më nash gjyku për suksesin po për përpjekjen edhe unë të taj që më pas përpjekje maksimale. Shpresoj, une edhe njerë të falëndëroj për këtë lidhje dhe për këtë kontribut nga distanca dhe kemi knatësin që ishe pjesë e misionit dhe sfidat e jetës, duke lutë Zotin që shpeshherë ose gjdoherë në jetë kesh vetbesim në ato andra që i ndjek. Të falëndëroj, wassalamu alaikum warahmatullahi. Aleikum selam, Abdullah dhe mi falendor, jashtëzakonisht shumë, dhe ju inkurajoj me qenë persistent i vazhdueshëm, punën e mirë dhe të jashtëzakonshme që bën një kohë shumë gjatë, pavarësisht, do të thonë, gjen zemër mbështetje, do të thonë, të jashtëme të bën punën tonë me dështysa të brendshme, e me motive që nuk i gjuan ashtu rrethin tonë, edhe që shërben prapë si shumë shembull i mirë i njerëzve që më ndjek ëndrat e veta, me qenë kreativ dhe me guxim me qenë të ndryshëm prej tjerëve. Faleminderit. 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 Faleminderit shumë. Qofsh nderuar me shtëpinë. Suksese. Gjithashtu. Ky ishte Gazmen Gjotha në lidhje nga distanca që është bërë pjesë e emisionit tonë dhe të sfidat e jetës. Shtrohet pyetja se si të mbjellim vetbesimin në veten tonë apo tek të tjerët. Fillimisht faktori i parë është mendimi i mirë për Allah. Të gjithë njerëzit e përzgjedhur të Zotit, profetët e ti, kishin mendim të mirë për Allahun kur ata u përballën me stuhitë e jetës. Ky ishte Ejubi a.s., i cili shumë vite vujti nga smundja, por duroi. Nëna e Isës a.s. Marjemja, kur mori guximin dhe dur me foshin e vetë para njerëzve. I tillë ishte Ibrahimi a.s., si profeti Zotit, kur u hodh në zjarr, ai nuk u tremb, sepse kishte mendim të mirë në Zotin dhe kishte vetbesimin e plotë. Kështu ishte Musa a.s., kur u përballë me faraonin, e shumë shembuj praktik të profetëve të Zotit që na mësoj neve se si ne duhet ta mësojmë vetën dhe të tjerën të ketë vetbesim. Ky ishte profeti sallallahu alaihi wasallam në momentet më të vështira të jetës kur kaloi në shpell, ai nuk u mërzit sepse kishte mendim të mirë për Zotin xhelle teala. Allahu i lartë madhërisht na tregon neve në Kur'an se njeriu si qenie njerëzore shpeshherë ka nevoj për të mbledhë vetën e ti dhe ka nevoj që ai të ketë vetbesimin në nivelin e duhur për të përballë me dallgët e jetës. Për atë, Zoti Gjeletala sjellin profetet e ti që ta mësoj njerëzimin se si ata gjetën vetbesim në vetën e tyre kur ata u përballën me sfidat e jetës, kur u përballën me mesazhet e tyre hyjnore për t'i plasuar te njerëzit. Zoti na tregon për luftën e Uhudit, kur në këtë luftë humbën jetën më shumë se 70 hafizllar të Kur'anit, megjithë Allahu xhalla te ala nuk la që në zemrat e besimtarve pra të bie vetbesimi i tyre, të ketë mungesë vetbesimit, por Allahu xhalla te ala dhe në këtë moment i tha wala tahinu wala tahzanu wa antum la'launa in kuntum mu'minin. E mos u dobësoni fizikisht, e as mos u dëshpëroni shpirtërisht, sepse ju jeni më të lartit poqëse jeni besimtar. Ky është profeti sallallahu alaihi wasallam modeli më i mirë për ne, që asnjëherë nuk ka lejuar që dikush në jetën e dikujt të mbjell pesimizëm apo ta ul nivelin e vetbesimit, por alayhi salatu wassalam ishte një model i cili çdo herë në jetë kur i takonte njerëzit ai mbjellte vetbesimin në jetën e tyre, u jepte kurajë për jetë, u jepte motiv për jetë,
u dhëronte dashuri gjithherë deri në atë pikë saqë sallallahu alaihi wasallam disa personave kur i pa se nuk ishin emra me kuptim të mirë, ai propozoi që ata të ndryshojnë emrat e tyre vetëm e vetëm që edhe emri i njeriu të reflekton në jetën e vet, që ta forcon veten të merr këtë energji për të pas vetbesim më të madh për të përballë me dalljet e jetës. Është shumë e rëndësishme në jetën tonë t'i përcaktojmë edhe shkaqet kryesore të cilat bëjnë ose na sjellin mungesën e vetbesimit në jetën tonë. Psikologët kanë përmend 5 shkaqe kryesore të cilat sjellin mungesën e vetbesimit. Ato janë shkaqet trupore, pra fizionomia jonë, janë sociale, janë financiare, morale, pra sjellja dhe dështimi para prak. Këto janë 5 shkaqet kryesore të cilat duhet të identifikohemi çdo herë se në cilën neve mund të bëmi pjesë kur kemi mungesë të vetbesimit. Andaj të dashurit e mi, çdo herë kur përballemi ne me mungesën e vetbesimit në jetë, mos e hadha, se pre emrave të Zotit ton është edhe emri As-Samad, i cili ka kuptimin se të gjitha krijesat kanë nevojë për të, andaj edhe ne kemi nevojë që t'i kthehemi Zotit dhe të kërkojmë mbështetje dhe ndihmën e Tij që ai të na dhuron energji pozitive që të përballemi me dallgët e jetës dhe me çdo projekt dhe sfidë për të cilën ne duhet ta tejkalojmë. E ajo tejkalohet në jetë kur ne kemi vetbesim në veten tonë fillimisht. Zoti im, mos lejo që një ditë të na tretë të vetbesimi. Na dhuro forcë e guzim atëherë kur na mungon. Zot, na ruaj imanin forcën më të shtrenjët që posedoj. E prej saj fitojmë vetbesimin në jetën tonë përballë sfidave të saj.